Nisë ndërtimi u sjellë si të ri në fshatin Shamoll dhe e qatrohë me vlerë 251.000 euro, një investim i këshillit të qarkut të Korçës në bashkëpunim me bashkinë e Korçës në përmjet projekteve IPA të bashkimit Europian. Pre vitesh, fshati Shamoll vuante mungesën e ujtë të sigurt për të pirë, madje në ato pak orë që furnizohej me ujë, në të kishte edhe parazit dhe lumë duke e bërë të papërdorshëm për të pirë. Banorët e Shamollit detyroheshin të mbushnin ujë deri në fshatin Dishnic apo në qytetin e Korçës për shkak të frikës së prapjes së infeksioneve dhe sëmundjeve. 6 muaj është afati i përfundimit të punimeve, sipas kontratës me firmën që po zbaton projektin dhe pritet që në fillim të vitit ardhshëm, Shamolli dhe qatromi të kenë ujë të pishëm sipas standardeve. Ne kemi e krima ujit, po mbushim Korçën. Po sa vite keni që vuar në mungesë? Po, që kur kam erdhur këtu, këtu kam gjetur me zhanë. Unë, nga Vatskopi, bie më ato këtu. Këtu kam gjetur ujit. Tu vetë për laçimento, kanalizime gjenet të bëhen. Po kanalizime kemi, ja ku nga të shkojnë vete zeza, ja rinë këtu flenë. Zgarkojnë në bajnë të ato, e na vinë më këtu. Them se të zhidhet, se të meret, nuk meret kjo uj, të meret uj, do më thënë, uj Korçës, të pasikojt uj që andeje dhe nuk të ketë. Këta të të ndërpresim këta dy linja që kanë qenë, një u prej, gjede u vazhdoj, po të pritë të linja gjede të shë. Për dëgatuar e blemë, se gjëtjetë. Ose shkoni dhe në Dishnicë edhe në Korçë? Po, në Korçë, në Dishnicë, ku të mundi. Presojmë që të zgjidhet ky problem, mos vuajmë si që kemi vojtur. Edhe si pas analizave të erpaseshme që kryeshin nga njësia vendore kujdesit shëndetësor, uji në fshatin Shamoll rezulton të i papërdorshëm, da e banorët detyroheshin të ablinin atë, ose të mbushnin e në Korçë apo Dishnicë për të apirë, ndërsa për nevoja personale të filtronin ujin me mjetër ethanore.